Banorët e fshatit Shushic në Elbasan kanë protestuar këtë të martë duke bllokuar rrugën e fshatit. Ata kërkojnë vënjen në funksion të kanalit vaditës Polis Tudan, i cili duhet të ishte në funksion të vaditjes që prej 15 majit. Problemin e kanalit Polis Tudan, quhet si kanal. Edhe ky kanal është ndërtuar që në 72-shin, sot 2024-ën ka 52 vjet që kanë funksionuar normalisht. Në vitin kaluar filluan punimet e hidrocentrale dhe është lidhur i kontrat me njësinë administrative të fshatit që do funksionoj kanali normalisht, nuk do ketë probleme nga hidrocentralet. Kontrata firmosur nga të dy palët me 15 maj dhe me 15 shtator, kanalit do funksionoj normalisht me kapacitet 800 litra ujë në sekundë. Ky kanal në Shushic, vetëm në Shushic, vadit 500 hektarë tokë. Sot e gëbë rrugën, që të zhidhe problemi i fshatit, për problemin e vaditjes. Sepse me 500 hektarë tokë, tu janë Shushic 3.000 frytë, që jetojnë me këte, më shumë, me këte kanal, se funksionojnë dhe në dy kanalet poshtë. Që lidhë i kontratë, i thonë qeshore, sa nësot 4, Shushica kërkon ujin, se me këte kanal eliminohen me mire familje edhe me mire hektarë tokë. Janë dëmtu të mbjellet, zotri, pra kartë kërë në vitjesë? Po se në dëmtu, janë rrugë në dëmtimit, kaqë. Po shi që të ndëmtu pjeshkë. Do t'i vazhdojnë një protesta tjo? Janë ndëmtu pjeshkë. Do t'i vazhdojnë një protesta? Ne dhe vazhdojmë dhe i sa të dhe kanalit dhe rëtu. Ne nuk kërkojmë asë gjonat luksoze, kërkojmë përgjetumë. Ne kemi mjellë tokat, kemi bërë gjitha shpenzime, kërkojmë ujti. Tare kanë gënyëm, ka i mujë që ka kalua fati. Pra duhet kishtë një zvaditja? Ne nuk e hapim këtë rrugën ma. Dhe majmë rrugën dhe i sa të vi ujti këtu. Nuk bëjmë lafet kota, nuk du bëj qefin asë njërit, asë i tjetër. A ka arë ndë një përfajsus nga bordi kulimit? Nuk arë asë një, asë din dje një fare të bile. Asë nuk të din fare bordi kulimit. Anë Korç, i me gjithë kjo zone madhe për thadë. Ky kanale nuk vatitë në Shushicën. Edhe Shelsanin, edhe Mlizën, edhe Tregën. Ashtë kanal shumë i madhë, dhe i shirë gjariken. Komunikim dhe me Shkresa, edhe i kemi thanu që... Ata që kanë thënë? Po, që ne do të abim në kohë, ujë. Po, jemi dy javë me vënes, më shumë. Tani, dhe të përgjigjen ato. Kanali është bllokuar prej punimeve të një hidrocentrali dhe edhe pse u është premtuar fermerve se do të jetë gati në kohën e vaditjes, premtimi nuk është mbajtur. Përfaqësuesit e kompanisë i kanë kaluar topin e përgjegjësisë bordit të kullimit. Dikën të tërtosh ti me të atjeret, nuk do të temë një ditë. Dëftoj unë ditë. Oj, ba, me që në të dikën, amë dhe ta. Kushtë më përgjegjësi bordit të kullimit? Ka administrë e bërgjegjësi, ka nështë gjithë e kampani. A që telefonin të marim atë? Bore, e ke bluku minet. Pjesën time unë e kam reguluar. Nuk është mundu, a zëti? Nuk bajt në vendet onë në përgjim. Tani kanali pastrojsh për dikaj ju? Vjetë e pastrova unë, si vjetë e pastrova prapun tani janë dy zona. Sakaq, drejtori i bordit të kullimit, Genti Alit Shkolli, u shpreh se kanali është në funksion të plot për ujitjen. Por për shkak të rëshkitjes së tokës ka pësuar problem për çuarjen e ujit tek vepra e marrjes. Sipas bordit të kullimit po punohet me krah për pastrimin e kanalit dhe brenda fundit të javës do të jetë gati. Nga ana tjetër, bashkia e Elbasanit disa herë ka marrë shqetësimin e banorëve dhe i është drejtuar me shkresë të vazhdueshme bordit të kullimit dhe kompanisë që ka investuar në hec për të vënë në funksion kanalin vaditës, në mënyrë që disa fshatra që vaditen me këtë ujë të mos kenë probleme gjatë verës.